Ishim këtu me Auronën dhe me materialin përgatitur nga Aurora për Serbin, cili bën thirrje serbisë të kërkojë falje Kosovës, kështu që mes detajeve të ndryshme këtë material e gjeni plot në kanalin zyrtar të shtatshit në YouTube vetëm pas pak. Nuk po largojmë për Aurorës, tregova që lidhen drejtë dhe me Aurorën do ta kemi me një pyetje mjaft interesante. Shohim se ku gjendet Aurora dhe çështë kemi Aurorën. Auror, përshëndetje, mirëmëngjes, mpas ka marr malli për ty këtu në lidhje direkte me të pas. Përshëndetje shpend edhe për ty, edhe për gjithë shikuesit e televizionit. Shtohet, po, pas ka marrë mallin edhe muve që u qika qerët. Jo, me dajnë. E, po, po zonë. Lidhja direkte është jona me këndshmja e mundshme. Po zonë i bashkë këtu. Qfar ka në Prishtina, Auror, momentalisht? Me komunikume, live-ina. Qa ka në Prishtina, momentalisht? Qa ka trejnë, shesh? Qa vrejte deri tash? Shpend, pas ka... Që do i kena një lojtë që për nërthë dhe është struk. E kisha kapi, kisha hongër kërejt, bi për në mirë. Po shu që ka shumë numër të madhë të njerëz, të qytetarve, që do më thonë me bo mi hi edhe me më folë kërejt, më vuksa, e të nditën e majnë atë të shtacin. E majmë të shtacin me biset, anë që e kom një pytje interesant. Sa dhe është anë të pytje? Edhe që më ka kesh kërë. Hajde, tregoma, tregoma. Po, që është vend kur shkoj unë në vikend, mas pari kom qef një kështu vetme, ku shumë dhom, hesh, mësme po, asë mësme një het, asë një zhurën. Po, është unja jam gjithështë vazhdoj flej dhe në 12 ose një, se këmë bravonë për shamëll pramë. E tani unë do nga mu qumë herët, se mënët bave më më kritiku pak, që a ke botoj natën dhe qutë, por rinë qutë, do të mu qumë herët, që a ke kjo puna juvë të nditën flejtë, edhe ju është prindi jam prindemi, po edhe po besoj që krejt prind shqiptare kanë këtë sen, që menojnë që mu qumë herët, zgjidhen këtë problemet. A i pëllë gjusë ati të shkëm pa probleme? Gjusë ati të... A kësha lutë të gjithë pak zonë studijës se nuk për e dëgjëja u orë? A ti o pëllë... Qka? Që e këm një pëllë shumë interesant. Ska politika, s'fi unë ngarkojnë atë kaqë herët. Vazhdanë e në që se di. Se prejnë shqiptarë menojnë që mu që herët zgjidhen krejtë problemet. Gjdo njeri që qëhet herët, fakti gjallë, është e para pamë që ka me shkuar rrugë, dhe me thonë, dita shumë marë ka me shkuar që qëhet herë, në qëhet se vazhë dhe ndenë dhe, s'ka më kur gjahëqë. Kretë ku haqë në gjumë, që ka të gjënë që për vazhë dhe ndenë dhe të desë, por nuk ka kur gjahë për të gjënë. Dhe plesë që në kanë, një plesë që në kanë, që në kanë, të meqim në kanë, si kur mi kryo fakultetin e sëdit, por nuk për i përstatën plesëve, ta shma, se tjetër kohë ka ardhëm, ama me gjithë se shumë regullë të shkunë që ose njëri që quëtë herët. Unë visë e thash për veti, për shamull të shtunën e kisha bode i në 12 një me flejtë. Shtunën jo, vëllë se kisha bas shtunën, se tani më sehët gjumë edhe nuk ka ditë barë. Ja, për cësë talem puna. A cësë puna, po ma mirë, gjithë njëri që quëtë herët të shumë regullë. Po, e vërteta jo. Sa qohen e ju zakonisht? Sa qohen e ju zakonisht? Në gjithë në ora 5, para 5 vej thali sa bohen, njësëm e bismila, dal heci, i bajnë ditje kushgjo, 10 km ecin me njësë. Po që a tha ku ke fit? Sa jam e mërë në që ka më në vjetën e? Sa vjetë po me në njësë? Mëndimi jo për sa vjetë që ka më në? Sa vjetë më jatë një kështu me të amelën? Kje 75, kje? Ua, 74 vjetë që tash i bëjmë me 12 në mujë. Unë edhe 10 vjetë ma pak këtë dashta me të jetë. Falimderit shumë, shumë falimderit. Falimderit, e po që ditën e mbasë. Falimderit ju, gjithë shumë marë. Jo zë treja përra, falimderit. Po folje kështë kërëm, që me folje? A, nëse gjithë, dikosh për neve. Që shumë për që që tha, plesvetor kanë ditë e konë shumë të vëqën, nuk kanë ditë fakt, ja. S'kan pasë shkollë, ku kanë pasë me ditë, ku s'kan pasë shkollë. Jo. Unë qatë në një me kohë. Falem dherit qëmë. Po të njëri pa shkollë. Një reki. Auror mirë nisi kështë lidhja direkte. Këndryshë shpend, Dafina prom. Dafina prom e ka publiku e vazhdojnë. Pra, përshëndetje. Pesha. E ka publiku prom albumin e saj edhe
super kong. E më kam e në kry pik nejmë. Kërgëj falje, kanë janë ashtë ajo i rritoj veshën. Po. Po dhe butrin të mirë, edhe Fifi. Pra më ka qenë në eksplodim YouTube. Auror, mirë nisi kështu lidhja direkte. Po du me pyt që ta djanë feri. Me prononcime, kështu që shpesojmë që kështu dhe tjetë gjithë lidhja. Po nuk dëshoj, dhe orë veç dojna. Mirë me në gjazë. Largë më pak shakë të gjallë. Po, pa tjetë. Urna. Në sa ora e që? Në 5, më të këtë dojka. Po që e gjyti cigarën të. A që pa hirë era. Jo më e se pinë këtë cigarën. A dhe baba që e pinë cigarën. Po, pa tjetë. Mirë. Në sa ora e që të? Në 4 e gjysë. Ke vërë më mosë të du të që me marë. Qa keni bo që e një që ka qërë? Me viza, vallaj. A, okej. Që ta po du të marë në pështin ma. Së zakonish nuk qohëni ka qërë? Jo, kur hiq. Se? Po në varët 7 e gjysë, 7 që të erë për e fillon punë. Okej, qa puna një? Unë kam një firmë të vogël. Okej. Po du më ju pytë, pëse më prend tonë, menojnë që mu qohë herët krejt problemet zhjive? Nuk e di, vallaj, dush me vetë nëj prindë, së nësion prindë alo. Po, prindë jëtë për shumë allat kritikën nëj herë që po flenë shumë. Qa kja kjo buna i u të të ndihën flejtë. Jo, sës po flenë shumë, po qohë në herët. Po, alë këtë janë. Nga ka hara asë mundë, sa unë të kjoj po nëjë. A po, a i shumë allat gjithë po nëjë, qohë në herët. Edhe bënë i fmi, tani më vjenë më kalëzën mu. Ndoj që ka ka shtëri. Punojnë që në herët. Auror, të rëgom pak nësa që është ti të shtunën dhe të djelen. A e shpyrja, a në hullin që ta, së në hullin. A ba një pyrja? A ba një. E shpend, ojnë punë kërë jam, dojtë më që kërë jam, për shanë lidhe direkte, dojnë a më që në 6 ora. Kër nuk jam lidhje direkte qona 8 ora, se 9 ora fillon me lidhja. Edhe që ato shpejt u bo gati, se s'kam nevoj fërt për më zbukuru. Si e përkuru. Po, që ato da është ta medalje tajnë. Kër jam të shpia, kejt varet, valla që shumë e latë. Herë në 10, herë në 7 ma herët, ma prish nino gjumin. Në 12, një, kur qona, vesh zbën me zbrit poshtë, heq. Definitivisht. Auror, gjatë vikendit, zakonisht mundomi ne me përshu shumë, si të mos ne që zgjohemi herët, kështu që saj almir kuptu sprem të tuk, kështu që atë lojnë ata me flejt, apo ja u inspirove pak nga personalja, kështu që që është silën për në rritë me ty? Shpenë sigur të nanit, si zakonisht, është të nakëshyre dhe babi, edhe janë të thonë që qëre... që është po të regohet pak si ma e rep. Po nani nuk e lëshojnë për shamëllë fshisën e rrimës poshtë, unë e flej nalë, nuk e lëshojnë fshisën e rrimës dhe risa që unë avijgjumit. Do më thonë është jënë të mirë këptu shumë. Ok, kërsej. Jashtë zakonisht shumë. Po thot jetoni, po thot jetoni të konë me marë fshisën e rrimës dhe, dhe me të prita jo dhe i të shosh me marë ajo. Ama jo vese. Prapë kompenzoj të fshimën mas dite jetaj. Hajde, Auror. Për shërë. Të shojmë pas për qytetarët e tjerë sa është. Hajde, mundohemi me i marrë disa vokës atar. Shojmë se sa janë qytetarët. Ata që e shpenzojnë ditën. E pas me një zotëni që ja pas ka njës ditës me muzikë. Mëngjes. Mirë mëngjes. A o të të afnojë zemrën që gjela hutë? Për që gjela hutë afnojë zemrën. Se e keni lëshua, po nga të regoni fakt. Në shprej, qefi prej marë o për prej. Ko ke shu si patriotë sëtë, se krejt e kena ka një ditë. Të bo. Okej, prej cilit vendjene? Na, jemi të rëfinjës për zrejt. Për zrejnët. A zgjoheni herët jo? Po, qohë, nëra, shtarë, dikon qohë. Jom të dosh me, e kom pytje në fakt, pse prind tonë prind shqiptarë menojnë që mu që herët zgjidhen krejt problemet? Po, ashtu sojnë edhe djerët, që menin që ma jetë, mu që ma herët, s'kon dita ma e mba, e na një, për ata. E fmit, e juj, për shamë la i kritikoni që qohen në vonë, një pa mjë. Po, po i kritikon, dhe ka qohen ta nora gjash, qohen nora gjash e gjinë shumë. E matriturit?
Ata të rritë të ka punojnë, se e kemi punën këtu na punojnë. Po du me dit, a dëgjon një shpesh muzik Shqipe? Shumë, shumë, patriotikë, dhe zdo muzikën dëgjoj, shumë. A po menoni që ka ndru pa koha sët me kohën? Ma, e po që pa dhe ku ma se e këmë shumë muzikën. Do po thonë, po më vjenë shumë mirë që jeni të ngu muzikë, shumë mirë, po esni... Falemderit, shumë. Punë të marju mesë. Falemderit, shumë. Falemderit, shumë. Thank. Va, ane. Ike, qite, kapuqën e. Shpanë ka një zëtëni shumë i kanë shumë. Ishte simpatik. Më qatë pak trupit, po shëqyre, kom gjemë pire në dhe pasër. Ishte simpatik me nipin, kështë e dalë kështu. Për qepin e vetë pak muzikë, një energji pozitive me menxezë. Sigurisht, edhe që tojnë o knoqin zemrën këtyre zëtrive. Hajde, Aurori, marëm me 2 ose 3 mendime maksimum, edhe e përfundojmë emisionin se patëm mendime. Koj që ashtu që pëjmë për pjekje dhe 2 mendime, edhe e përfundojmë emisionin bashkë me ty. Ok, shpënd po provaj, po këshyri. Mirë më njës, qësh jeni? E që shohë që apo nga në muzikë, duja t'ju njeni të jetë bashkë, këti kufjet, ajo pa kufje. Edhe që kjo ka të shku me apliku për vizë. A jetë të shku me apliku për vizë? A për dokument? Po... Opa! Do të që e pramë, disponimi është ndryshe i njerëzë, masë është e pramë, të shprohu i vikendit, kam bë plane, nesër mbas nesër pushim. Po shijet energjia, po shijet atmosfera e njerëzve. Po shpend, po shijet, po do po mikon, rrasë e rrasës po kanë, qështë. Po e pësë këtë zojen. Mirë më njës, si jeni? Ti ju. Po du mjë për një pyrje shpejt. Pse me në prind shqiptar menojnë që mu që herët zgjidhen krejt problemet? Pse jenë dëvim. A jem? Një i marë që tjerët. O, kuku, falim derit shumë. Krejt që të vetit keqen një abonën. Hajde marim edhe zëtreju. Liketin e kem të vanë shumë. Mirë me njës, heqa. Në të bëtë që tajnë. Mirë me njës, vesh një pytje. Që qeni, po do me më folë mu. A që është herët? Gjithë qeni, dojtë me qitë qenin. Mi kry nevojat e veta, me eco dhe aj pak. A ta bëj një pytje zëtri? Që veç, pse me ndojnë, pse prejnë shqiptarë me ndojnë, që mu që herët. Mosëm shte me folë, bële, se mi se 50 kila për hupe, edhe të nëjë një. Tentove, Aurorë. E, oke. Folëa me juve. Aurorë, po më do këtë jetë është ju që t'lidhe direkt e shumë u knaqë. U knaqë. O, edhe është freskë. Koha, diçka. Mirë me... Falemderit. A i që u herët, a i që u banë a nëte? Kërë unë ka dalë gjume. Sa të ka dalë gjume? Në gjashtë. Oke, a që është zakonisht në gjashtë? Ju. Oke, a të kritikojnë prind kërë flenë gjatë ditës shumë? Po. Pse? Po, më thonë zvonë në flajtë shumë. Hajtë ka të zonë ala i le, që atë të të bërë basë në në. Po, gjume me flajtë e vënë shumë i kesh për trunin e së cilit prineve. Na do të mu që herë të rinia. Dëhet, pa po quhemi. Ju. Tu lutë e natë e kontera. Po, qashtë është. Falim dirit shumë. Aurorë, këtu mundemi me përfundu. Lidhen direkt e marim edhe zëtriu. Pse prind shqiptar mendojnë që mu që herët zgjidhen krejt probleme? O, ma mirë mu që herët.
Ma mirë, kush ju e tëhet i ka dy në foka? O, njo, s'po mojna me dzirë. Ja, ja, dy në foka. Legenda. Aurore, përfundojmë të lidhjen direkte, faleminderit shumë për disponimin dhe energjin pozitive që na solle me mëngjes. Kështu që faleminderit shumë. Bashkë të shihemi herën tjetër. Po ta fjalim shtu mi apo një mesazh krejt njerëzve që po na shohin momentalisht. Hajde një mesazh për shtunën dhe të dielën. Masi e patëm edhe kështu pyetjen për me flajt dhe për me pushu. Po. No, so, ma shumë, veç e shtunja është e mirë për me flaj, ma ndaj dille mu shumë herët. Me nëzonë ditën, si kur në deti kur shkojmë mu shumë herët. Shpend, po e përfundojmë këtë lidhje direkte. U kënoa që shumë, koha shumë e mirë, do më thonë ta mënë qysh on edu, e vrënd, nuk është asë shumë ptoft, asë shumë dhet. Kënoshna, zakonisht, kur janë edhe qytetarët në disponim, edhe kënoshna edhe në kur edhe unë jom në disponim, se ndodhë ka një atë që qohem keq. Vikendi, shtunë e dile, let jetë i kënqëm për gjithë shikus që janë tona për cilë. Let jetë nësa ma afer familjeve tyne, të shijojnë, do më thonë, krejt pushimin 24-48 orë dhe rejtë hanën. Edhe me qënë se ke fjalla për prind që ka njerëbojë nërvës që flajmë shumë, këshim doshtën më që herët me pas një punë të mirë me punu, bë ata që s'kanë që ata flajnë ma shumë, ata që kanë obligime sigurisht nuk kanë vakt. Më njësë gjithë punë është imbar, kështë që vetë fjalla. Shihemi shpend. Tong tong auror. Hanën. Shihemi të hanën.